Ljuljanović, nise tu kanë jam e zero Prishtina! Ishte rasti i vetëm që u ankua në gjyqtar prej se irdhe në kryet Ballkanit. Këtë i lirë doja bëri në mars, teksa i kishte rezultatet e dopta me klubin nga Suarika. Nuk kam shpreh në herë për arbitrat, por nuk mund të rrit dot brenda dy ndeshjeve. Filloj me penalti që nuk ka as lloj intensiteti, nuk ka as lloj kontakti ose kontakti është aq i vogël saqë edhe në basketbollin evropian nuk është faul ai, jo më në futboll. Muaj më vonë me këtë skuadër fitoi për hir të dy titullin e Superligës, madje në kohë rekord prej 15 muajsh. Superkupa u fitua po ashtu nga kjo skuadër. Ballkani bërë edhe hapin më të madh të ndonjë skuadre në historinë e futbollit kosovar, duke u kualifikuar në grupet e një gare që organizohet nga UEFA. Gjithë të proces nuk e kishte pritur trajneri shqiptar, pasi kështu deklarua, pasi fitoi titullin e fundit në Super League gjatë vikendit që shkoi. Brenda këtyre një periudhe kohe për një vit e gjys të merrnim gjithë to suksese, natyrshëm që nuk e kishim menduar, pra dy herë fitimin e titullit në Kosovë, Superkupën edhe gjithatë rrugëtimin në Europë. Lojtë mire me shumë gula Ballkani kishte edhe para trajnerit Lirdaja, por se titujt dhe Evropën i shijoj vetëm me të.